Sa po pranova mesajin nga Euleksi në të cilin thuhet se anulohen seancat në rasin Muja dhe të tjerët, ndërsa nuk është cekur arsyetimi pse, e po ashtu nuk është cekur as data për seancat e ardhshme, për të cilat na kanë thënë se do të njoftojmë me kohë. Tha Nevzati. Gjykatësi Euleksit Vladimir Mikulla kishte caktuar gjatë tetorit 8 seanca gjyqësore në rastin Muja që do të fillonin nesër dhe do të përfundonin me 16 tetor. Gjykata e apelit ktheu në rigjykim rastin Muja duke anuluar vendimin e gjykatës themelore të Prizrenit të 13 marsit të vitit 2014.